Atëre, zoti Noka, ju përsëris, jam e keqardhur që më duhet sërish ta përsëris. Jeni në kushtet e nenit 65, kur pombani foltoren pa asnjë lloj arsye duke penguar zhvillimin e seancës. Pasi ju kam dhënë masat paraprake, jemi në kushtet e nenit 65.1, ju përjashtoheni nga seanca parlamentare ditës sotme. Nuk mund vijoni në shkeljet rregullores dhe në këtë lloj sjellje komplet antiqytetare dhe antietike. Është turp për çdo që ju shikon. Ndaj në respekt të nenit 65.1, merret masa e përjashtimit për zotin Flamur Noka nga seanca plenare, sepse vazhdoni të mbani të zaptuar foltoren edhe pas dhënjes së vërejtjes dhe paralajmërimit sipas nenit 64.1 të rregullores.